Permane qashtu komunikimin, s'prish pun, qashtu, tjetër më s'liut, sepse Lirimi tha që Rilindi ja ka dërgu Valjetës për portal edhe këti për televizion. Apo për lojme. Ta, non pej, bet mranare të kësë. Mirë, unë po du, ju lësë regjia, ma e kumë dërgu fotografi në zjerëni. Më smup një ko me full se e kom transishme. Pra, tu përmend dhe emnin debat, si jom të e pa, po du më të inkuadru. U tha që Rilindi ta ka dërgu lojmin e Slobodna Bosna, e ti ja ke ek emrat e portaleve. E thira, tha, jo fëllë më, në respekt të institucionit ku ende jemi punësuar, pres vendimin e komisionit të tuës të kërkuar me vendim nga bordi. Kaq. Këti le komisionin ti kanë thë, që s'po thët jo? Që s'po thët jo? Së është të më që ideja që më desta me popi. Për të së më ka kërkaj logari ty, po. Vetë ideja e kryimit komisionit është fymje për profesionalizem. Jëmë e thash fillim, po vazhdoj me e thonë. Përgjithësia editoriale është të qartë në secilin medium, edhe në televizionin publik, që me gjitha të ka standarde të tjera, në kuptimin e dokumentëm, standarde profesionale e tjera tjera. Ama, kjo emision nuk du mu cilësu, si sun nga erët e kësë. Jo, mërë, nuk është sun kjo, na, Erman, më falë, Erman, na kemi drejt pestit këtu, me folë për të kënë, se pagujmë të kënë, falë. Qysh kemi drejt me folë për institucionet e tjera tjera. Apo ta që shumë kërë që shumë dendrë të kësa? Nuk jemi ka folin për një institucion që nuk paguhet prej taksave tona. Do më thëmë ka folin për televizion publik. Na kemi drejt me folë për televizionin publik, gjdo dit, gjdo nat, gjdo minut. Kaq, me idejnë që me pas një televizion publik të për një mend publik. E jo televizion shtetë nërë të kapun prej pushteteve. Cili do që vjenë pushtet? Televizioni shtetënor i Kosovës, quhet. Nëse ka pikrisht, ka plot. Çfarë jam në sa? Televizioni shtetënor. Ka plot shtete në Evropë që kanë televizion shtetënor. Ndrojmë në zvenin ndrojmë çdo pushtet sa. Kur gjë për ti, në rregull jam. Provova dhe Arta Berishën me kontaktuar. Sa ka përmend anë? Jo, unë Arta. Sa ka përmend anë? Unë si aktor e burdit, edhe e ka ideja është që kam ka shkruar, unë do na më lexu. Jam komunikacion, e kam shkruar në status dhe më shumë se atë s'kam me çka më thon dhe me rregullore kompetenca deklarimin e emrit të bordit janë të rregullume. Por FLM ndëgjam nëse është e rëndësishme çka ka thon Arta Berisha. Por FLM dhe RTK nuk është televizion i turpit. Është në raport me një status timin të cilin e kam shkruar pas publikimit të lajmit ku siç u tha lajmi dhe kjo është qasje linquese, ka thënë Arta Berisha. Arta Berisha. Se përmër Arta Berisha.